Ministria e rendi duhet në bajë për gjëjësi për riemërimin e fatmir haklajt në strukturat e lartat të policisë lokale. Kështu ka deklaruar sot, kryetari Komisionit të Rendit dhe Shikut dhe ish Ministri i Rendit në Ritan Tseka duke shtuar se duhet par me kujdes background i gjdo kuadri policie për parasatit i besoj dhe tyra. Hakle është një në i detyrë të lartë në Komisaratin e Policisë të Tropojës pas vrasis e një vartësi në zyrën e ti. Ndërsa për këtë e u shkarkua nga detyra, është një më pas me një vendim të Ministri të Rendit Petro Koqi nërkot se është prehur se përgjësia nuk është as pak e ministrit në këtë rast koqit, pasi një ministri i takon të firmoz djetra e mërime në dit. Si pas tiri e mërimin e Fatmir Haklajt në Komiseratin e Tropojus, duhet ashmang të vetën drejtori i kuadrit në këtë ministri, i slika dokumentacionin dhe njerëzit e duhur për të eliminuar president të tilë në radhët e uniformave blu.